Ministri i Transporteve Sokol Dervisha ka inspektuar gjendjen e aksit rrugor Limpo-Gradec si një ndër segmentet që shfaqi problematik gjatë ditëve të fundit si pasojë motit të keq. Në këtë akt u shfaqën probleme për shkak të mos reagimit në kohë të firmës mirëpajtëse, administratori së cilës po ndiqet penalisht. Por situata sot në këtë rrugë është përmirësuar dhe aktualisht kalimi bëhet pas një problem. Ajo që unë vura re me kënaqësi është që nga Tirana deri në Qafthan dhe në zbritjet e saj, rruga është jashtëzakonisht e pasur, e kalueshme pas një problem. Ajo që ka më raportojnë për të ta shikojmë dhe më pas qoftë përfaqësuesit e autoritetit rrugor qendror dhe drejtoria rajonale, por edhe përfaqësuesit e policisë shtetit e drejtorisë policisë rrugore dhe dhe aksi Qafploç Kapshtic Korç është i kalueshëm pas një problem. Është për të ardhur keq praktikisht që këto që janë dhe qafat më apo të themi pjesët më të rrezikshme të rrugës janë shumë të mirëmbajtura, ndërsa këtu në këtë aks mirëmbajtja ka filluar pak më vonesë, ka pasur një reagim pak të vonuar, i cili ka shkaktuar edhe këtë problematik. Më tej ministri Dervisha i ka bërë apel drejtuesve të mjeteve që të bëjnë kujdes, pasi temperaturat e ulta rrisin prezencën e akullit në rrugë në çdo moment.